Nëse e mirë kove të fundit me videet e tem, e di sigur që t'ka rrotë shky rast, ku nuk e di se që kam i bo një zoni, ose një konge, ku në fund përfundohet që ashtu pa lidhje, ose është do është tani me lyp komplet një kong tjetër, që është në qatë shkurtes që t'i pedan. Sikur one që e kam që t'rast, për shemëll një video që për logaritit që jam kon të editu, edhe po dund muzika më ndërprej në fund, po ju qysh është normal, apo dhe by default. Për logaritim që one po du me prej qëtu, edhe me lëm vetë që kaq. Po vrejë që muzika po nolet pa lidhje edhe nuk po ka një farë fundi që mu di që u kry video. E sot kena me provu me bo që trik, i tham trik se premira nuk e ka by default, të më thonë një efekt që mundet më ta bo direkt, vëq me lëshu për mi muzik edhe mu kry puna. Po e bojna një loj mënyre që me përfundu me një si reverb, i thënë fond, edhe vrej e taman që u kry një kong. Do më thonë që kë efekt funksionan me gjdo loj konge, edhe ku dush më nëshme prej qatë kong. Së shpachore me që u deri në fond. Se një por që kena me bo, është me prej video në ka fundi, që pe logaritëm që prej që të uit, se na pëdojna veç qëtë pjesë me bo si eko. Klikojmë e djathën, shkojna të nest, edhe klikojmë OK. Ta që selektojna që ta që kena bo nest, edhe shkojna të audio track mixer. Nëse nuk e dini se ku është, që sukuronet qëta që nuk pesha, shkojni të window edhe shkojni audio track mixer. Jo audio clip mixer, se kjo është tjetër, kjo është tjetër. Na shkojna me track. Do me thonë efekti i shtohet kësoj trokës këtu, jo klipit. Window, audio track mixer. Edhe na del që kjo dritare që shto. Tash, shkojna të që kjo sheja që të nalt. Show and hide effects and sense. Klikojna të poshtë. Që kjo është audio track 1, dhe me thonë ku e kena që kjo anishi, që kjo e dyta është audio track 2, a2shi, audio track 3, a3shi e përpjet. Dhe me thonë nëse kena na muzika halo na për audio track 4-5, këto veç e nisin të ushtu. Na kena pun të audio track 1-shi, se qëtu e kena këtë klipin, shkojna të e para edhe klikojna reverb edhe e bojna studio reverb. Dhe me thonë e kena të selektu me këta poshtë, edhe klikojna të Studio Reverb. Tash klikojna dyherë të Studio Reverb. Tash të që kje dritore nuk i nevoj me utut me thonë se qka janë gjithë këto, se kena pun veç me një opcion. Të opcioni dytë ku është Decay, që ta kena me bo prej 2500 në 10.000. Qka qka pun. Edhe e hekum X. Tash të këqyrim që kena bo. Ko gjithë pas kom bo? Jo. Kena bo diqka, po për mu përfundu klipi duhet me bo që ta duplifikim. E mojmë aletën trust, edhe veç e ngrejna një herë të poshtë, bo duplifikim, edhe e qujna qështu në vij me këtë tjetërën. E bojmë mute, mujna komplet trokën me bo mute, ose mujna veç klipin me bo mute. Cëllën dhe një jo, edhe pe këqyrim tash se që kena bo. Po tash për mos mënoll që ashtu shpejt, klikujna mrena nestit, nuk ka lidi se ku klikoni se apet hynin nestin e njëjtë, edhe hyna këtu mrena, edhe veç e zgjosëm qëtë muzikë që kena posë ma herët, edhe e hekum këta X. Edhe tash për shumë dhe kena mundësin këta me zgjotë edhe pak ma shumë. Edhe është super, qashtu që shkina deshna. Tash mu për shumë nuk për më përshtotit e që këj biti me ndërprej, po për du qëtë bit mës me përfshi, qëtë bitin e fundit. Krej që ka na vyut është veç me ngrej këta ma për mas, edhe me afru këta këto. Edhe për shumë dhe videon e baj këtë. Edhe tash jem në regull që kjo është rezultati final. Nëse që ke video dhe që ke efekt ka pëlqy, bane like videon edhe shkryj nëj koment për nëj tutorial tjetër edhe mos harë subscribe channelit, se kom e post gjithmonë që si video. Edhe unë ju përshëndes dhe në video në arshme, peace out!